Evidentimi objekteve të trashëgimisë kulturore dhe monumenteve të natyrës në territorin e Malësisë së Madhe, në funksion të shfrytëzimit të tyre për zhvillimin e turizmit, përbën një drejtim të rëndësishëm të punës së këtij sektori. Deri tani është evidentuar një numër i konsiderueshëm, thot përgjegjësi i sektorit të turizmit Ertil Makaj. Afërsisht 40 monumente kulturës dhe natyrës që mund të vizitohen në territorin e Bashkisë së Malësisë së Madhe. Ne kërkojmë si bashki që na nimojnë subjekte që operojnë në fushën e turizmit, që janë shoqata dhe organizata të mirëfillta të specializuar në turizëm, sepse ne kemi burime të kufizuara financiare. Objekte të tilla si Balenca e Riollit, Kisha e Shëngjergjit, disa xhamie kisha të tjera në zonën e Gruemirës, Ura e Tamarës, Ura Zhajes, Syri i Sheganit, Syri i Gjonit, Kalaja Hotit, Kalaja Marshejit e shumë të tjera përbëjnë një pasuri të konsiderueshme turistike. Për këto dhe të tjera po instalohet sinjalistika orientuese turistike, ndërkohë që është e nevojshme të ndërhyet edhe për rregullimin e rrugëve që i çojnë turistët tek këto objekte. Ne na duhet që ne t'i pastrojmë të rrugë, t'i shënojmë dhe më sinjalistikën e përshtatshme që këto të jenë të aksesueshme për çdo kënd që ka dëshirë që mund të shkojnë dhe të vizitojnë ato. Brigjet e liçenit të Shkodrës, si dhe Razma, Boga e Kelmendi, janë resurset më të mëdha turistike që ka Malësia Madhe. Objektet e trashëgimisë kulturore dhe monumentet e natyrës të evidentuara deri tani, nëse shfrytëzohen me kujdes, e bëjnë më të larmishëm turizmin në Malësitë Madhe.